Në autosport, sot na prezenton veturën e ti garuesi Gazmen Demoli, pjesëmarrës në gara të shumta vendore dhe ndërkombëtare. Në garat e radhës, ai do të garoj me veturën Radical SR8 LM, një veturë sportive britanike e prodhuar nga Radical Sports Cars. Ka një motor 2.7 liter V8 që prodhon 480 kuaj fuqi me transmetues sequential 6 shpejtësi. Shpejtësinë 0 deri në 100 km në orë e arrin për vetëm 2.7 sekonda. Ky është një Radical SR8 thirret LM, LM. Ka një motor V8 Suzuki, ka një transmision me 6 shpejtësi, sekvencial, ka 480 kuaj fuqi dhe ka dhe peshen rreth 580 kg. Është një kerë shumë i shpejtë, është një kerë shumë stabil. Është jashtë veturave të rrugës, domethënë është diçka tjetër krejt. Është bën pjesë në kategorinë e formulave. Padyshim është një veturë që do të dëshironte ta ketë çdo garues. Besoj që çdo garuese ka onor me vozit, ka tash ka edhe më të mirë se kjo, ka edhe më dobë se kjo, po besoj që çdo garuese kish po shef me vozit një veturë tillë. E çdo herë kom posë ndër me bo një radical. Edhe tash shpresojmë se si vjetë mirë me gara, me bo një knatësit mirë. Duke qenë që kufizimet që ishim për shkak të COVID-19 po largohen nga dalë, edhe ngjarjet sportive këtë vetë do t'jenë të shumta. Gazmen Demoli planifikon të marrë pjesë në disa gara. Si vjetë pres me garu në shumë gara dhe një ashtë, dhe në kampionatin CEZ, ku do të marrë pjesë, e para gara është gara e Kotorit, ku është një konkurencë shumë e modhe, mëse që edhe prej Kosovës kena me shku me do vetura kogjët mira. Garën e dytë e tjerat me radhë janë në Shqipëri, kena me garue në Qeki, edhe në Kosovë, kësaj dhe besoj që ka me posë ndryshim të kohës në krasim me Audi që kom posë dhe Aster që kom garu. Natyrisht po shpreson që rezultatet t'i ketë të mira. Brezovica është një stozë mjaft taktike me Audi, me disa probleme në motor që kam posë. E kam bo kohën 4:13. Po tash me mendimet e mija, tash nuk jam edhe shumë i sigurt, sepse nuk e kam vëzit as një herë, alo as një test. Po, besoj se do t'a uli kohën.
nuk e besoj që çikoni në veturë që mundet konkurrent me këto me kon, sepse kjo është nuk është kategori e veturave, po çdo që të jetë ka se janë do pista që nuk përshtotet ky kerr për ato, po është konkurrenti liri don kalendari është Valdet Kaçendolli si vjet, sepse koni e ka marrë një veturë shumë mirë edhe ai. Ka besoj që ka me pos garu si vjet shumë ma të fort se vitet tjera. Si pas ti, këtë vit kampionati do t'jetë shumë i veçantë. Unë shpresoj që si vjet ka me kon kampionati mas interesant prej që është, do më thonë, sepse ka janë do vetura shumë të forta, kanë investu njerëzit. Kjo vetur kostën e ka shumë ma shtrejt se veturat normale të gora që janë. Por e ka një përparësi që është me qëndrushme se veturat e gora që në është e prodhume për qëtë punë.